Vllaznia Laçi është super përballje fazës gjysmëfinale të Kupës së Shqipërisë. Shorti i hedhur këtë të premte në ambientet e Air Albania ka përcaktuar një duel mes ekipeve të kreut. Bardhezinë kanë vlerësimin maksimal të drejtorit sportiv të Vllaznisë Matko Djarmati, i cili sqaron se për të fituar trofe duhet të mposhtosh më të fortët. Të shtunën Vllaznia pret në Shkodër Partizani në një sfidë titulli. Laçi është një nga ekipet më të mira dekadën fundit në neshet e kupës, pa tjetër është një kundërshtar shumë vështirë për ne, por se duhet do fitosh një trofe, këto sezon duhet do poshtësh ekipet më të mirë në Shqipëri. Në kampin Kurbinas nuk kishin preferenca dhe objektivi mbetet kampionati e kupa, treneri Duro kërkon përqëndrim së pari në kampionat në ndeshjen e së shtunës ndaj Teutës. Kupa është një ndeshje që ka kohë, kështu që do përqendrohemi te kampionati këtë javë dhe javës tjetër, pastaj për të pritur edhe ndeshjen e kupës. Goglat ishin me fat për Teutën që në gjysmëfinale do të përballet me Skënderbeun, short ky që kënaqi edhe drejtorin sportiv të Dursakëve, Sulejman Starova. Ka skuadra të thjeshta, sigurisht jam i kënaq për shortin, por kjo do të thotë asgjë që ne kemi sigurt që do kualifikohemi. Jam i kënaq sepse luajmë në shpinë tonë. Kemi shpresë domethënë që të jemi deri në fund pretendent për dyja trofe. Edhe faza gjysmëfinale luhet me tek ndeshje dhe duelet do të zhvillohen më 14 prill, ndërsa finalja e madhe e Kupës së Shqipërisë është përcaktuar për të luajtur më 30 maj.